Sot pritet të nisë regjistrimi I deputetëve të rinj të Kuvendit të Kosovës, që pritet vijojë disa ditë. Regjistrimi I deputetëve do të bëhet sipas kësaj renditje. Ma 9 korrik deputetët e Partisë Demokratike të Kosovës, ma 10 korrik deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, ndërsa më 11 korrik deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje, të Nismës për Kosovën dhe komuniteteve pakic, ndërsa Neni 20.2 thotë se deputeti ka të drejtë të marrë pjesë në mënyrë të barabartë në një grup parlamentar. Të tërhiqet nga grupi, të formojë një grup të ri parlamentar, të bashkëngjitet një tjetër grupi ose të veprojë si deputet I pavarur, por secili rast deputeti ishte detyruar që për vendimin e tij të njoftojë me shkrim kryetarin e kuvendit, që do të thotë se deputetët në asnjë mënyrë nuk mund të veprojnë si të pavarur ose me ndonjë grup tjetër përpara se të zgjidhet kryetari dhe kryesia e kuvendit. Ndërsa Komisioni Qendror I Zgjedhjeve ka dërguar në kuvend listën e partive që kanë fituar mandate me emrat e deputetëve të tyre, si dhe me numrin e votave që kanë fituar ata deputet. Një kopje I ka shkuar edhe presidentes së Kosovës, Atifete Jajaga.